Të ndëruar shikues, jemi kthyer në studio dhe do të flasim me Hyrie Shaqirin për projektin Komunikimi përmesartit, i cili është i dedikuar fëmijëve me autizëm. Për këto e shumë detajet e tjera do të flasim me të ftuarën në studio. Përshëndetje Hyrie, mirë se erdhe në studio. Fillimisht na shpalos më shumë detaje rreth projektit Komunikimi përmesartit, i cili është i dedikuar fëmijëve për autizëm. Si u lindi ideja për me bënë një organizim të tillë? Atëherë, unë si u thejtë se hëbë atelierit galerisë, do me thonë punojmë me moshat e ndryshme dhe ka vite që punojmë me fmi edhe me të rritur. Ideja është pasi që ne punojmë me një nga nxënësit tona është fëmi me autizëm. Pastaj ka lindë ideja që të bëjmë një projekt të tillë. Projekte të ndryshme kemi punuar me fmi me probleme ndoshta me thonë të ndryshme, po kjo është pak ma e veçantë se është projekt që ju është dediku vetëm fëmijëve me autizëm. Kur fillon kjo projekt dhe kur përfundon? Projekti vetëm ka përfunduar, ka filluar nga 13 maji deri me 20 ishte. Fëmijët kanë kalu një kohë jashtëzakonisht mirë gjatë këtyre ditëve dhe në përmbyllje të projektit do të jetë ekspozita komunikimi përmesartit e cila e përmbyll projektin. Po përmendim ekspozitën e fëmijëve me autizëm. Çfarë aktivitete keni paraqitur në kuadër të kësaj ekspozite? Do me thonë, ekspozita e përmbyllë aktivitetin. Aktivitetet që kanë pas fëmijët kanë qenë punimet të ndryshme, pikturat të ndryshme të cilët i kanë bërë gjatë ditëve të caktuara. Përveç ngjyrave të zakonshme që punojnë, ne kemi aplikuar ngjyra të ndryshme, teknika të ndryshme të artit tek fëmijët, të cilët i kanë mirë pritur shumë mirë dhe kanë kaluar një kohë jashtëzakonisht mirë. Çka du të ketë në këtë ekspozita, du të jenë vetëm pikturat e fëmijëve me autizëm? Po, du të jenë gjitha pikturat përfshin vetëm fëmijët që kanë qenë pjesë e projektit dhe vlenë të ceket se punimet të cilat ekspozohen me datë 24, du të jenë me karakter shqitës. Të gjithë që në shikojnë tani mundën me ardhë, me pa ekspozitën dhe me kontribu me një nga pikturat që besoj që se cilit do t'ja zbukuroj një kënd të shtëpis dhe të njëjtën kohë të ardhura do të shkojnë po për këta artistë të vegjel të cilit i kam punuar këtu punime. Qëfar vepra kryojnë këta fëmi, do më thëmë, përmes këtyre punimeve? Veprat kanë qenë nga me të ndryshmet, zakonisht janë shprejhur si janë djerë për momentin. Kemi pas piktura me fluska, lojra të ndryshme me ngjyra të cilat shumica e fëmijëve kanë bërë disa piktura që disa forma janë dalë shumë spontane, shumë natyrale. Mirë po, ajo që kanë shprej me tepër ka qenë imaginat dhe raporti prind fëmi dhe si shikojnë familjarët e tyre, motrën, vllaun, apo diko tjetër që i kanë paraqitur për mes ngjyrave. Nëse regjia i ka gati fotografit e fëmijëve me autizëm, do flasim për veçantin e këtyre fotografive, qëfar kanë të veçant fotografit e fëmijëve, do më thëmë pikturat e fëmijëve me autizëm? Atëherë, këto piktura paraqesi një botë të branqme të atyre, që nuk e thonë për mes fjallëve, nuk e thonë për mes shkrimit, po e paraqesim për mes ngjyrave. Sa e kam pasur të vështirë mi realizu gjitha këto piktura? Unë nuk e kam pas se ka qenë e vështirë diçka. Për kundra zi, ata kam punu me shumë dëshirë. Disa prej fëmive e kanë deshtë më shumë artin. Ka pas fëmi që ka punu edhe gjona pejsajet të ndryshme, që i ka realizu me një mënyrë jashtëzakonisht profesionale. Të gjitha këto punime janë në shqitje, për këshkojnë parat? Parat do të shkojnë për artistët e vegjel të cilit i kanë bërë këto punime. Do të thotë, si cila piktur e si cilit artist, në fond të mbledhura do të shkojnë për ta. Sa po gjejnë për kraje fëmijët me autizëm? Gjejnë për kraje, mirë po në kisha po apel që sa më shumë studio, atelje të ndryshme, organizatat të ndryshme, të mirën sa më tepër me aktivitetet të tila. Arti është një gjo që ju ndimon shumë fëmijëve, sidomos fëmijëve me autizëm. Gjitha emocionet, gjitha ato që nuk e thonë në format të ndryshme e shprehin për mes artit. Dhe unë apeloj
të të gjithë që të mirën sa më tepër me aktivitetet e tila. Tashmë regjia i Kogot e punimet e fëmijëve me autizëm, do t'i shohim. Çka paraqet kjo pikturë? Kjo pikturë paraqet një botë një fëmijut i cili vetëm ka zgjedhë cilat ngjyra i pëlqejnë dhe ka krijuar forma të ndryshme të natyrës. Ndërsa te kjo ka qenë një shtëpi fluturuese, fotot po ecin pak shpejt, kështu që secili në mbaz të ngjyrës e ka caktuar ndoshta jo me formë të formuar të ndonjë imazhi të caktuar mirë, po ngjyrat kanë qenë ato të cilat e kanë përcaktuar se çka paraqet fëmiu. Siç janë edhe në foto, fëmijët kanë aplikuar teknika të ndryshme të artit, do të thonë jemi mundu që ata të përjetojnë një botë pikrisht ngjyrat janë të hapura. Nuk i kam zgjedhur ngjyrat, i kanë zgjedhur fëmijët, unë vetëm kam vendosur të gjitha ngjyrat para tyre dhe ata i kanë zgjedhur ato të cilët kanë dashur. Kjo është interesante e kësaj pikture sepse fëmiu në këtë pikturë nuk përdor brush, përdor duart për të pikturuar ata të pjesën që ndjim brenda. Qësh është me punu me fëmijet me autizëm, sidomos do më të gjatë ekspozitës që e keni pasë? Është knatësi, nështë pjesa ma e mirë, ose pjesa fëmijet janë, gjithë fëmijet janë të qeltër. Por këta fëmi të japin një emocion ndryshe, të japin dashuri të pa kontestushme, të japin gjona që nuk, ndoshta dhe nuk shpjegohen me fjalë. Unë i falenderoj shumë Asociacionin e Autizmit Nacional në Kosovë dhe gjithë stafin që kanë qenë nga dishmëri të në ndimojnë dhe që këj projekt realizohet. Cila do t'jenë projektet e radhës nga organizata juaj? Projektet të ndryshme do të vinë pas kësaj do t'jetë një ekspozite cila përfshin punën një vjeqare të kursistave të HB Atelieri. Pas kësaj do t'jetë një kam veror për fëmijet, ku përfshinjen fëmijet të gjitha moshave dhe disa aktivitete me tutje. HB Atelier tashmë njëhet edhe si një qendër, një galeri e artit ku ka dhe mbanë edhe ekspozitat të ndryshme. Kemi pas edhe artist të ndryshme të cilit kanë ekspozuar aty dhe do të ketë aktivitete edhe të tjera. Nëse keni diçka për të shtuar në fond? Atëherë falenderimi i veçantë shkon për gjithë bashkëpunëtorët tanë që në ndihmuan të realizohet ky projekt. I falenderoj prindrit e fëmijëve që nuk kanë hezituar dhe në mënyrë më të mirë të mundshme kemi bashkëpunuar. Qendrën e Anakut dhe gjithë stafin edhe njerë, kolegët e mi, bashkëpunëtorët e mi. Një person që kisha dasht edhe me falenderu është profesor, ish profesor imi, profesor Hajrush Fazliu, i cili në çdo moment në kanë ndihmuar dhe ka qenë afër nesh që projektet të realizohet sa më mirë. Hyrjet, falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit Pasdit në Tribune dhe diskutuan për një temë shumë të rëndësishme, që si që është domethënë projekti rreth komunikimit të artit dedikuar fëmijëve me autizëm. Shpresoj të kemi edhe herave të tjera. Ju uroj shumë suksese në projektet e radhas. Faleminderit. Shkojmë në një blok të shkurtër marketingu, kthehemi në pjesën e dytë të emisionit.